Historia e pare dashuris këtu në Klanifornia është ajo midis Francit dhe Xhildës. Dhjetra dashuri kanë lindur e janë shuar këto dy vite, por lidhja midis tyre, pavarësisht problemeve të vogla që kanë shoqëruar, duket tepër solide. Çfarë i mban ata të dy kaq fort lidhur? Le ta zbulojmë pikërisht sot. Sa e mirë që qenë ka kjo frikë. A shëbë e lëpërës sot kam sielur, kord ekskluziv për Italisë, ga Milano e kam sielur Shqipërirë. Ti? Po, mërë, për ti e kam sielur, tash pse Albanet se kanë mos të shiojnë të sepin Milanest? Të Kerlin. Po, për Kerlin, atë ikim tash se u trasha këtë venë, jam trasha. O, Francit të lutem, ama në rrim dhe pak, se unë nuk është e vish pesh në qytetin timim. Qytetin tënë? Saj të folë, bërë, për këtë Viktoria Andres Mervesh. Pse qyteti thuj si saj, sa hapdorën këtu del qytet tjetër, ka si vogël është. Po ku është qytet këtë, bërë? Qyteti thonë Milanos, Barcelonës, Prax. Po mirë, Franci, mirë, ti i përmonë të qytetet, për mua s'më ke quar ndo njerë të këto qytetet ti. Unë shkoj rëpt, kurse ti e kena vendosë dë shetisim Shqipëri, pëse asë knasë e ti në grabsh? Po fotot që bëm besin, asë knasë që bëm photoshooting besin? Dhe të promovojmë Shqipërinë, më kërë qytetë Shqipërinë, se këna bëhe si të dakortësirë. Mos lujti! Jashtë! Jashtë gjithë! Jashtë po të masi këto! O, si kanë, s'ka njëri mrenë. Au? Sa kebo? Më njefë, ha? Jo, rëpë, së njefë. Nuk njefë? Jo, si kanë. Ashtu, ha? Po, a ka dalë? Presantojmë. Por... Jam koli i kaleshës. Se të folë, mërë. Koli i kaleshës, gjigandi Marsejës, fenomeni zyri hutërët. Gjigandi Marsejës, e në të mërë e zyri hutë. Franti kështë. Ku je, mërë, i së ka dajtisore? Ja është për tëmë! Ka arë gjigandi Marsejës! O, s'ka njëri këtu! Shëfke e këtu! Po, qëtësup, se t'ka kap kjo stres, por si ka të qëtësup, më lëpërushëm, s'ka e kap robje, kam përlotu si par vjetë këtë lokali. Ashtu? Por, po shumë, pas pojtë se ka në zikantë. Po, si e, o zikantë, da kishë marë mali, robët. O, Franci, është babi imaj. O, babi! O, babi! O, këtërën! Sjele, për... Një sekundë, Franci, të lutëm, o babi, hajde pak tu të lutëm. Vetëm një sekundë. Pa. Sjele, si katë, babi, jatë përpëse s'ket në nërët. Babi... Zotë, se disha. Babi, mos më ndoshta për e te promë pak, se qa ka kësë rjeti, më bërë të lutëm. Se mos më ndoshta prishtë të lutëm. O gjitha, o zemra, babi. Një baba që të kujdeset për një mashkull, që si të trajtoj më mirë gozën e ti, duhet t'i bëj pa tjetër këto veprime. Qofta i dhe gangster. Kam kupton. Më lënë të shiso të t'ja them t'y lape. O, papi. Më lënë të shpirë. Më lënë. Ashtë. O, që gangster i shë? Por ti, Frances. Së rëdojt, gjigat. Se s'ma ke trajtu mirë gocën ti, këtë princeshën ti me. Kur së ka porëp të mirë e kam? Ha? Po mirë të kam? Po mirë të kam trajtu, majle përrush, mirë kam trajtu për shazohet për kishtë të asit përrë. Mirë e ke trajtu, o? Po. Mirë. Por. Me pyrek me gjithë. Rëpë të motrët e unë male deto kesh kuptime, përke unë i kam thonë rëpë me hangër kru, do karkalet së rozë. Po i del adënëja zizës asaj që kam re, nuk i del rëpë. Ajo kur bëdhe analizat, nuk i su në analizat gjako, analizat zizë. Mirë dhe! O, Yrek me shpinoj t'i kjyrdom! O, ba, bi! Me sot! Ba! Jasht, më thëmë! Jasht! Jasht! Ma shaf njeri këtu! Ba, bi, për nuk ka as njeri këtu, më vëpë. Shiko, për me meset si... Udu! Por, rëpë të motë! Qau! Por, rëpë! Udu në mëth! Qau në mëth! Të ullu mythë, kuptohë, show mythë, rëpëse mërë. Show mythë, show me karike, rëpë. Udo! Me shetësi, borë, rëpë të motërët. Pse ma kelon këtë princeshën ti me telefon të vjetër ti? Rëpë të motërët... Me iPhone 6. Nërkoj që në bëtha kamarjerëve,
kanë 13. E, pra fiks fare. Ti e di, si kanë se ti e nishi i skifter lëkot për vetër, që e le me telefon vjetër që mos mu përzuar. Ashtu. Po fenomen. Jashtë! Jashtë po tëmë! O babi. Ka njëri më rështajri, vetëm oksigeni, po doli oksigeni vdesi, bro. Mille! Por, si urdan shef. Pse s'mi ke ble kësaj princesh kështime makinë? Ha, pra, ha. Si që meriton ajo? Pse? Por. Qau! Si urdan. Ullu! Qau në mëth! Prap, se kuptoj këtë që mëth rëpë të motrat, rëpë të motrat, unë për herë, i japë makina kësa, i kam dhënë e race roverin, Por ja ja për i gjover limitet e tishën sport të fundit, ajo ma sjell golf dyshëp. Se për plas pa i fut mirë sjellë si në pranejs, se mandën s'ka patentër, nuk ka patentër, dhe me kur hip makinë, sot makinë e shorë rap të botë, se nëtë... Jashtë! S'ka një rimë, rap, kush... Asë që i këtu! Kush është, më rap, s'ka një rimë... Unë e mërti! Da treme, rap, s'ka një rimë, rap, o fenomen, rap, që të so, pëse ke kap me stres, rap? Një këtu. Se na jam dhëndri, rap, po? Një gjëktu. Po, rap. O ma trajto, si që është për trajtu. Po, rap. Ose nërëshe ke pun me kolin e kalershës. Kolin e kalershës, a? Do të shpoj pjonësit, do të bëj bira. Mërë, pizërën. Babi. Edhe e këzajgjerove pak, si gatë. Ashtu, e? I, është babima i. O, më falë, kolin e kalershës të jam. Jashtë! Jashtë ta më shofë njëri këtu! Babi! Këtu, babi, këtu. O fenomen! Po i pyte kam rëpët, koli ka lerë së rëpë me sa ma i menun, se jam i vjetër si të zanat, i ka pas flok të sjatë. I ka shkurtu? Po, i preu. I preu, a? I preu, po. Po me sa di unë, koli ka lerë s'ka qenë i burë zikantë 2 metra i zatë pas këtë pëllestë rëpë. Ti e si sës pa sës. Zdo të thonë gjopë, mosha bët vetën. Karacik, babi. E në shkutohet. Karacik, babi, kara. Kara, a? Mosha, po. Kujdes ti me fjallën, se. O, gjikant, këtë i pyti, se unë nga e eksperienca jetësët ka marrëvesh që robi me kalimin e viteve edhe bjen, po me kalimin e viteve s'kam pa kur rëpti i njëri që të rinë gjallet të rëpte motra. Por, sepse, me sa di unë, o gjikant, Unë rëpë të motat para 4 vjetë që i kam qenë varrim kollit ka lerë, so që i ka, i kam qenë varrim. I kam lanë 10.000 euro rëpë të motat, sok. Ja kam majtë rëpë të arkivollin me qitë so, po si kam. Ajti, se unë ja kam majtë arkivollin rëpë të motat, kollit ka lerë, ja kam majtë vetë dhe s'ka shratë rëpë të motat. Jo, rëpë. Po të tash më batë, tash më batë, tash që nuk duhet përgjë, po tash më rëpë. Po si të mashtrojët, Milanës mu s'jelë gjashtë mujë, o fenomen. Unë ka po policin e Hollandës me më thonë, o si ka t'i lasit, po jam fenomen i lasit, o s'pa hek kush mu. Unë e bona këte që të më respektosh gozën, kjo për gjo. Ashtu e zikant? Mos ma mërë për tersë. Po pse e zikant, pse po bone si i fort, me ndonë ti se të respektoj më shumë, po unë të respektoj më shumë si shtu si e mërë fenomen. Gabim. Po ma di ne kena nevoj për njerës mirë, o zikant, me nga lollë, me gangstera, me fenomen, kena nevoj për njerës me kulturë, për familjarë. Shumë djali mirë. Kënda e tua, o babi. Po se e keni këte budalekun si shpiju, se po bërë si gangster të respektoj. Jo, ma po bërë si gangster u të qaj fytin, rëmë, se kam, si dërëj dëtë, unë kam nevoj për njerës populorë, po nejna i shpirë, a shkojmë ham nej drek mirë, po me kakalet shumë me krypë si për rëmë, edhe me arakos thelsije, si ka të klasit, e? Marve, falem derit. Forë. Do desha një birek me gjithë. Ha, rëpë të votët. Je lidha dhe neja, rëpë të votët. Besër edhe ti kisjen konviktor, rëpë. Konviktor kisjen. Hajde, zikatë. Hajde, zikatë. Hajde, zikatë. Hajde, zikatë. Hajde, zikatë.